Ilira Ismaili është e përzgjedhura e Shqipërisë për ta përfaqësuar Shqipërinë në Turkvision 2020. Është një këngëtare shumë e talentuar dhe jo rastisht është përzgjedhur pikërisht që të na përfaqëson të gjithë shqiptarëve në Turkvision 2020. Kënga e saj është punuar me tekst dhe muzikë nga Avni Çaili, Madhe Avni Çaili dhe është kompozuar nga Ebrar Mazar. Biseda në vazhdim shkon me Ilirën dhe Ebrarin duke na treguar se si lindi ideja, se çfarë emocione kanë për këtë projekt kaq të madh dhe për këtë normalisht eksperiencë të tyre të parë. Do ndjekim intervistën dhe rikthehemi pastaj në studio. Ilira, ti ajo e përzgjedhura që si vjet do e përfaqësosh Shqipërinë në Turkvision 2020, pra në festivalin e madh të botës turke dhe të shteteve fqinje të Turqisë, je e përzgjedhura pikërisht ta përfaqësosh Shqipërinë. Na flit pak për këtë emocion, për këngën të cilën ti do e përfaqësosh në Turkvision për kësaj radhe online, shkaku edhe i pandemisë. Tu kemi edhe Ebrarin, i cili me punën e tij të jashtëzakonshme, pa dyshim arriti që këtë vit ta punon edhe këngën e Maqedonisë në Turkvision, po ashtu edhe të Shqipërisë. Më thuaj, Ebrar, kjo që ti do përfaqësosh dy shtete të mëdha në këtë festival kaq të madh, për ty paraqet obligim, kënaqësi, apo krenari që të jesh pjesë e këtij festivali duke përfaqësuar dy shtete apo duke punuar dy këngë të cilat i përfaqësojnë dy shtete? Ebrar, kjo festival si vjet mbahet online, po ti çfarë mendon se cila këngë është më e mirë, Shqipërisë apo e Maqedonisë? Më saktësisht për cilën këngë lobon ti pasi që ti i ke punuar që të dyja këngët? Ilira, po dukesh jashtëzakonisht shumë bukur, e kam patjetër që ta them dhe dua që të na tregosh se kush është përkujdesur për ty, për dukjen tënde, për veshjen tënde, për paraqitjen tënde, po ashtu edhe për këtë videoklip të cilin je duke e xhiruar, duke e përgatitur tani. Sa shpreson Iliria të radhitet në vendet e para, po pse jo edhe në vendin e parë?
Ebrar, pas Turk Vision të presin edhe shumë projekte të tjera të cilat pa dyshim që duhesh të mbarosh, më thuaj, kush janë ato, për kë je duke punuar dhe kur duhet të mbarosh ato projekte? Unë ju uroj suksese në Turk Vision dhe në të gjitha projekte tuaja tjera të radhës.